Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdalu salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma rabb Jibril wa Mikail wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيخ مشروسي فلن نلمي تقلد أمر الله وتخشيكات يوسي يتشكاية فاشا لدكين الله جوشي dërguarit dhe ti Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, mi familjen e ti të pasër dhe të ndëruar, mi shokët e ti besnik, dhe mi të gjitha ta që ndjekin dhe pasër në rrugën e ti dhe i në ditën e gjykimit. Vlezët të dashur, në lumë të gjumë në kalume, tek sejdeja e gabimit. Dhe tham që gjithë kushi, si kurse është edhe gabimtar në jetën e ti të përdiqme, në është edhe gjatë faljes së namazit mund të bëj në pavet bje, njëriu harra, mund të bëj edhe në një gabim, mirë po nuk është prej atyre gabimeve të cilat e prishin namazin. Dhe thamë që të reguëm dhe më thamë para disa gjumave, të gjitha të vepra të cilat e prishin namazin, e bën robin që të dalë nga namazin dhe të ripërtëri për sëri atë. Por se këtë janë gabime të cilat mund të kompensohen me një sejdë të cilat kryhet në fund të namazit. Përmendëm hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur një ditë për ditësh po falte një namaz të ditës, qoftë yleja, namazin drekës ose mbas dreka i këmbia, të cilat janë nga 4 rekat dhe basi fali 2 rekat i dashmi Allah sallallahu alaihi wa sallam dha selam. Dhe ata që ti që për herë shpejt ka gjamia, dole me vrapa dhe duke thonë me njën e tjetërin, oh, shkurtu në mozi, oh, shkurtu në mozi. Edhe sahabët që rishin më pranë profetit sallallahu alaihi wa sallam, nuk po dishin që farë me bërë, se a u shkurtu me vërte, a harroj profetit sallallahu alaihi wasallam, nuk po dishin. Derisa e mori guximi njëri nga sahabët që i thoshin duar gjati, edhe e pyetë dërguimin Allah sallallahu alaihi wasallam, o i dërguimi Allah, a mos u shkurtu namazi, apo harrove? Dhe i thotë i dërguimi Allah sallallahu alaihi wasallam, asnjëra s'ka qenë, jo, thotë, diçka e tillë ka qenë. Sigurohet me sahabët e tjerë që a me vërte, po thot që me vërte kemi falur vetëm 2 rekat, po i thonë sahabët, ja vërtetojnë fjallën e këti sahabët tjetër dhe i thirë për sëri i dërgumi Allahu sallallahu aleyhi wa sallam. Besimtarët plëtson 2 rekat dhe pastaj bën 2 sejdë para se me thonë selam. Pra, janë disa gabime që robi nga pavëdia, nga hutimi, mund temi, mund të harroj diçka nga pjesët e namazit dhe e ka mundësi për kompensim, e ka mundësi për kompensim. Cilat janë ato gabime të cilat, në qofë se besimtari namazliu i bën gjatë namazit, mund të ashkyj këtë gabim me sejdën e gabimit. Sehmi, sejdë, si quhet. Ajo është në qofë të saharron namazliu një pjesë të namazit. Dhe kemi përqëllim këtu një pjesë të namazit, sikur se është at-tahiyyati i mesën. Thënja të shahudi, at-tahiyyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat, dhe në fund, mbas rekatit të dytë, kur namazi është katërsh ose tresh, si që është namazi akshamit. Pra, ndenjë e parë, mbas i kryen 2 rekatët, është e përqyshme, edhe në qovë sa harronë besimtari, atëre e shlyn këtë gabim duke bërë 2 sejdë. Pra kemi namazin e i desë, falëm
Ngrehemi me plëcu direkt një nga sejtja me të fillu rekatin e trejt. Pra e harum e namandët diçka nga namazi, atere rëcëjmë rekatin e trejt, rëcëjmë rekatin e katër, mbarem të shabudin, pasaj bin përsëri në sejtje që quat sejtje e gabimit dhe japin selam. Thotit e dhungë Allah sallallahu alaihi wa sallam në një hadith të cilin e transmeton e Budahudi, në qovë se dikush për jush, thotit e dhungë Allah sallallahu alaihi wa sallam, është ngrej, mas i marove sejtën në rekatin e dy, fillon duke ngrej, edhe thot, në qovë se e drejtu, o drejtu, i drejtove kamët, u drejtu trupi, atëherë mos u kthe, po plëcoj rekatin e tretë dhe të katër dhe të pasaj bon sejtë. Ama në qoftë se nuk i ke drejtu akoma gjujtë, je në proces ngritje dhe të ramenje që pritë se jam në rekatin e dytë dhe duhet bëje të hijab, atëherë kthehesh, ulesh. Pra po drejtu trupi, nuk arti mrapa. Sepse fillove një proces të ri. Edhe ky proces i ri është më i fortë se sa ti të kthehesh edhe të ulesh në tehijat. Ama në qovë se je akoma duke u ngritur, jo, kthehesh, përcëllet tehijatit dhe vazhdojmë në namazin normal dhe s'ke nevoj me poste të gabimi se nuk quhet gabim. Gabim është kur ti e harron komplet e tehijatit për shemë. Gjithashtu, prej gabimeve që ndoshta mund të ndodhin më shpesh, duke falë namazin, për qef, edhe vëllën kur vjen nga elanet tjene, fillot të bollë gari të robi. Ka dyqoni, ka trektia, pa nëj problem, pa nëj hal, edhe, op, e humi fillin. Tu me nuk është një qarë gati janë, dytin a tretin, tretin a katërin. E humi fillin, haroj robin. Atëherë qërë me bollë, ka shti 2-3, 2-3, 2-3. Blidhe me jenë kelloni, numër, edhe të coj tjetërën. Kush është me sigur të? Dyshi, se kur futin, a ki dyti, a ki treti, pra dytin e ke bo, ose ti a ke bo në tretin apo jo. Atëherë, e logaritë si kur jenë rekat 2, dhe plëcon tretin, 4. Edhe pasaj dhe bosh se ishen e gabimit. Se në qovë se kështu në rekat, atëhere se gjë gabimin të falat e. Qa ka hi? E në qovë të se ja ke qëllu të aman. Dhe më thonë me të vërte kështë qenë në rekat në dy, atëhere në ullë punën shëjtanit të malkonë, si kur se thotë profetis sallallahu aleyhi wa sallam. Gjithashtu, në është prej gabimeve që nuk ndodhin edhe padashje, padashje prej hutimit, prej haresës, në qovë se dikush i falë në namaz, fjarë të cila tuk janë pjesë për bërësit namazit. Pje duke u falë, në shpi, edhe vëhëm kur, filoni, o, filoni, këtu jam këtu, tak, haroje, haroje se ishte në namaz, se po të abojme vetë dhije doli pa namaz, u prish në namazit, një po haroje, se robë për inerci, kur të në njën e o filoni, e thu, kur në, tak i këtë përgjigje direkt, është për inerci. Pa, qëllo që është me mos, pa ne mira është kur atjetër të u falë me mos, mos me shku mu, a, për e në me nga cmu. Se ta e bërë ka herë dhe për ashtu se, ka dhurime, nuk ka shakar, nuk ka nga cmime. Lene tjetërin, lene tjetërin, rahat në namazin e ti, dhe e sa ta krytë. Ashtu si ti, ashtu si përsen e vepranë. Pra në qovë se falë haran, edhe foli. Qarë me bo? Bo një vepër, që është do me thonë e bo një me harresë. Atëherë nuk do një nga namazin, nuk ju prish namazin, një po duhet të konfesoj të ashtuji këtë gabim me një dy sejgjde në fund të namazin. Me një dy sejgjde në fund të namazin. Gjithashtu, nëftë e herë që
Dhe që thot robi me të jatë e të hijatu lillahi o salavatu të i babu harrana e jatilat. Elhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Aja është me të hijatë. Fillon të këtë të kësurë Kurani. Ose ngrehet me fillu Fatiha, edhe për momentin fillon ose të të hijatin, o bona dua, o bona lutje. Dhe më thonë, me ngatru disa nga gjëra që thuhen në mas, o ngatru dhejni. Ngatru dhejni. Prej hapes. Dhe më thonë, edhe në këtë rast, kryen dy sejde. Pa u futur thellë që a i ishte shtesë në mazë apo mangësi, sa të i rodi bëjtë të logari që a shtesë a mangësi, shtesë a mangësi, se nga tonë vjetarë të ashtim të sejtët, a mas i jakëm se lëmë do të një bërë, jepë se lëmë kratë gjatë të bërë dë sejtët, a po parëm se me atonë se lëmin, bërë dë sejtët. Pa ju futë kësa i gjoje, thellë dhe hotësisht, më e thjeshtë, më e leta, është që në odhi në gjonë e difekt në mosë, marove të hijatit, marove salavatet, po në i dua që mund të mësosh, atere, po dy sejtë dhe mështë në jemë selam. Pra po i sejtë dhe në gjamimit, para se në donë selam, sepse i edhe më i qepë, atë nuk e harronë. Se zakonisht, po dhe selam edhe nuk të harroash, se ja, e zemë, po të pretë në njoni ke koka, a i se di se ti ke po gjamim në mosë. Po fillo hapet Muhammedi, po i pyetje dhe i këtë shpërgjigja, harrohet ai Muhammed pasaj. Jo se harresa dhe e prishi, në tonë se në mazë ishte kompletu, përse ka njëtë diçka mangët për shkak mos plotësimit të sejtë dhe së gabimit. Mirë po është e mira që edhe kjo të bëhet, edhe kjo të bëhet. Sejtëja është normal, qdo sejtëja, që bëhet, lezë të dashën se kemi sejtën e namazit, kemi këtë sejtën e gabimit, po kemi sejtën e Kuranit. Jam disa jetën në Kuran, që kër i ledzonë besimtari, kër kalon të këta jetë, i bëm sejtën Allahu Subhanahu wa ta'ala. Gjdo sejtën që kryhet, që i kryhet Allahu Subhanahu wa ta'ala, një proces të mune ka. Allahu Akbar, bjen dohë, edhe thuhë Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Pasaj duat e tjera janë të shumëta. Kaqë përsa i përkisa edhe sejtës gabimit dhe qëfar kishin për regula të cila thuhën dhe vëprohën gjatë namazit. Thuhën dhe vëprohën gjatë namazit. Vlezë ndashur, ta shtip të ndalen pak ke namazi në gjemat. Ke namazi në gjemat. Thotit është nga Allah sallallahu alaihi wa sallam, namazi në gjemat është maj mirë. Sësa namazi që e falë dë njëri për ju shumë shpine vetë, 27 herë. 27 herë. Pra e ka vlerë shumë më të madhe, kur robi mundohet që të shkojnë në gjami dhe të falin namazin me gjemat. Edhe namazin gjumas, edhe dita, edhe namazin quët gjumuan, ne i themi gjumat. Kërët ishte thonë gjumuan, nga që mblidhe njerëzit. Dita që mblidhe, mblidhe në rëbë, mblidhe njerëzit, mblidhe të këshpijet Allahu Subhanahu wa ta'ala. Kur ka harë në fillin falje namazit, ose adhurimet në kohën që kanë qenë në kohën e Mekës, 30 vjetë, gjdo kush e falje në shpinë e vetë. Kanë qenë muslimanët përsekutuar. I urejnë, kush do të më falu falje në shpinë e vetë dhe nuk kishte mundësi që më falë publikse, do ju ignoroshin, po ndoshtë atë do e rrifshin, dhe i gjushin, dhe së provoshin, ishte i dashmion sallallahu alaihi wasallam, dhe një ditë për ditësh, kur ishte duke u falur qabë, shkoj njëri për i të mankumëve, edhe kapi plonësin e dheve, sa ishte tërë dheveja, po dheveja, mashallah, kafshë modën, edhe plonësin e kapot, edhe ja, venë,
kurës profetit sallallahu alaihi wasallam në kohën kur kishte rënë sejdë. Në kohën kur kishte rënë sejdë. Mirëpo nga prej rëndesës nuk pat mundësi me lëviz derisa shkoi e bija vet Fatimia radhiyallahu anha që animoj e hoqi e tërhoqi edhe që pat mundësi profetit sallallahu alaihi wasallam në ngrit. Pra, u sprovoshin muslimanët në po, në adhurimet e tyre, në besimin e tyre. Mirë po, masi emigroj nga shmjallahët sallallahu aleyhi ve sellem në Medine, në Jetrib, në qytetin Jetrib, që sot i temi Medine, atëherë gjëja parë që boni, ndërtimi gjamis. Gjëja parë që ka bojë dashmion sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe sa ka shku dhe leja, lejni ka thonë profetit sallallahu alaihi wasallam se gjithë doshin që ta piqin profetit sallallahu alaihi wasallam. Do thotë lejni sa është urdhëruar ajo. Në shkollë që vendi ku ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, aty ku ul leja, aty u ndërtu dhe xhamia. Edhe ka punu vetë profeti sallallahu alaihi wasallam në mbartjen e qerpiçave për ndërtimin e xhamisë. Dhe që atëhere, profeti sallallahu alaihi wasallam e ka falë namazin vetëm në xhamatin, në popullin, në xhamatin, në muslimanët, kudo ku ishte, aty ose në ftim, sido që ishte puna, gjithmonë e falte namazin në xhamat dhe i ka nxit besimtarët që të falin në xhamat. Hadithet e rëndësishme së faljes së namazit në xhamat janë të shumta, janë të shumta. Tek disa prej tyre, edhe ka kërcunu profeti sallallahu alaihi wasallam dhe e ka qërtu fort ummetin e tij në mënyrë që t'i vejnë men në masit me xhamat. Edhe sahabët në ato thoshin, si me qeni xhamin lagje? Lagje gjithse kush e njëf ka balikur edhe njëfën populli, njëfën familje, filani, filani, filani. Edhe qërë thonin? Thonin, nuk mungon dhe nga namazin me xhamat, vetëm se në njëti që ishte hipokrit e njohur. Hipokrit i dit. Vetëm ajë mungon dhe nga namazin me xhamat. Pra nuk ishin justifikim. Jep për jersh, i vje i bur, edhe i thot, oj dhërbun e Allah, unë jam qërë, edhe nuk e shohë. Dhe më thënë nuk e drejtëtë rrugën mirë dhe kam frytë kur vike xhamia. A mje peje të falem shpi. Në fillim i dhalije, pasaj e pyti. A të bje zani? A e një gjë e zani? I thot, po thot, e një gjë e zani. E relat e dishtë. Në është ta, për atë kohë, si me qenë në shatë, odër, për shemë, që ti mund të një gjë e zani, por se rrugën mund tjetë. Nuk mund tjetë e lecë, se në është të shpjes në tjetë bashkë të njitura me njëna tjetërë. I thotë, a e një në zanit? Po i thotë, atëhere përgjigju, përgjigju thirjes. Haja ale salat, e janë në namaz, haja ale fedat, e janë në shpëtim. Pra, përgjigju një thirjes. Mirë po, kam thonë djetarët, duke i marrë duke i hulumturët hadithëve të profetit sallallahu alaihi wasallam, kam thonë që namazi në xhamat është namaz, është farz i mjaftueshëm. Farz i mjaftueshëm do të thotë, kur një grup i asaj zone e kryen, atëherë i bien obligimi palës tjetër. Është si puna namazit të gjenazës, që për të hartkish ka i herë sidomos, kur është në i venë, në i krahinë, në i fshatë, në i familje që e kanë pas i qikë të aditën fetare. Shora dhe, më thot daja i herë, ka ca fshatëra të Tiranës, në është në njërën edhe mund t'i vinë dhe, si njofit, edhe i gjenozë e një avë. Mashallah, gjenozë publik sa dush, 300-400 burra, sepse e kanë përkëshu që, hasë, përshkëm për se vabë. E sa veta i ngejnën aty me falë namazin e gjenazës? Daja i, imami, e në njoni që herdi, se herdi të tërpa, zoti e di mos mjeni. Shqy që u bon tre veta me falë namazin e gjenazës. Mirë rinia se mund të temi që rinia, ha, e ka shkeli që. O pleqnia që e kanë arritë.
ja kanë pa babën e nanën, babën se gradi kanë mështon një qikë mëzore, pa e ka pa babën, se krahira ka qenë një qikë më nërshën. Si i botë halë? Pa dhe, zodi, në rrugë, por se nuk reflekton njëri. Dhe është bo gjenazja fjeshtë jo, një vizit, në zidaman, bëjt dhe muhabbe, hoxha në është mund tjetë si në punëtor ke funerali, punëtor që fjeshtë ka përbo caritet, përbo rritet e tyne. Ajo është obligim. O doa, ajo ka vdek, ajo ka nevoj të ti greshë një dukë ka gjellë të thush, o zotë falem, zotë më shiroje. Se gjithë, a ne i të shkërë? Ka nevoj rogë, për i doa të sinqerë. Se qa ka pinë njëri, po mos e qa dhe ti për tjerë, s'ka përta qa njëri për ty. Në qovë se ti ki qenë për zënë, aty ku janë falë vetëm për veta, të tjerë dhe jenë për zënë, këtë gjenoze jote ku zotë në falë që se akoma ka sot e kësaj dite që i qizimi i deklarat që ka qenë, e ka qenë, e ka qenë, e ka qenë. Ajo deklarata, sot deklarata që on firmës më futë në gjenet, që valla i Filoni ka mësu Kuranin për menç. Filoni se ka paslon në jërë në mos në notës. Filoni nuk u shkullë në kasat i partë. Kjo në deklarat. Jo ka qenë shuar ka po këtë ka shkua tjere, në dhejtë thashe ka luftu në Gjermonte. Ma për të hatë keqë lezën. Mërpa, i herë njët me e cytë me njënë. Mërpa, në është anë me dajak. Mërpa, thuj, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, që e cijë gjanetit. Ja të hikë njerëzit pa dinë e pajmonë. Duhet me reflektu. Sot ina nesërsinë, duhet me ufarë në robët. Gjise kushi sa pjetë mundësi, Ramazoni po vjetë. A ka mundësi me dalë ajoni me kap në një prej zverbu, me kuptimin e mirë të fjallës. Me bu i herë në gjami, për hecër e shive në tuse, u hutove më zbignos. Bjerë në ajoni, në gjami. Tullet aty në fund gjamis. Atë, në shivi i herë. Qarë bënë në sinimon? Si a bërë në Allah në tyne? Një gjë i herë, kurantë. Merë në jonin, fute, fute ke pëshorja jote, merja se vapër, ta ka me jonin, fute në gjamin, milja se vapër, me kuptim e mirë fjales, se ajtë të bëjt e pratë mira, ajtë mirë se vapër, shumë zimë për dy, i pjesë ti, i pjesë ajtë, pa ju paksu, pa ju paksu të pari. Pra a i merë se vabët e flota, ashtu si kur se merë nejë se vabët e flota, merë dhe ti se vabët e flota. Lej njëf di Allahu bika rëgjullet, khajrun lekemin humurin naam. I thot i dashnion sallallahu aleyhi ve sellem, dhondrit vet, Aliu, radhi Allahu anhu. Aliu ishte njësë për luft. O të vrisën? O të vrisën? Lufma, ekspeditu shtarake. Ije, kët, në fund fare, këshima funit. Mos e ki menim në vra me prej, po i thot, në gjohë sa Allah, subhanahu wa ta'ala, po të shkak, që të udhëzohen njerëzit në dorën tate, është më e një për ty se një metët më të mira, njërësit më të mira që ka dynjoja. Pra mos shif, ke moja shpatës, për shif të futësht në njohën, në feje e të bosh në sliman. Pra lezën, në mundu, pa të afur Ramazane, tak, me qimë, me politikë mirë, në omërën si, feja është e omërë, feja është e pjesh, feja është, mos e përshqishonë, mos e bërën gëgën rëtëve. U bubuja, kjo harën ma, jo harën më, lejën për full një rëtëve të mirë, ha? Po se lej do të të lej lanetit, po se lej këtë, se bëj këtë atë. Po hecër unë e herë kokën se në ka pas për sahabëve, radhi Allah manhu. Ka qenë njoni,
ishte bo bela ishte bo fajtori. Ndroj jetë profetit sallallahu alaihi wasallam se kishte heqë lanë akoma. Ashtu i erdhën punën derisa e kapi njëri ka komandantët e ushtrisë pak mburr. Dhe po penale, ka pjekë një bëhë. Se ne të zemra ishte, ishim një po që kishim një luft ashtë, dhe kjo një të që ishte nona në baba e punës. Me bëhë se ardhe, a ne në gjonë të luft e mund të muslimon të ishim vështirësi, ishim me vërtet vështirësi e në kjo sërë, 30, dhe i sërë, e një gjoj nusja komandantit, gruja komandantit. Shka përshem, që i dhe, pash, zotin, thot, një pesë, vëllahi, thot, po vdisha fuqër, u vranë, maroj puna, ikon. Po të fitu, më thamë, do vjenë, do lidhe në tokë, do këthejmë prapë ke burë. Ne i se po që po, jep kalin, se komandanti ishte smun, kishte vra komën, edhe s'dikë të tokë. Edhe jep kalin, e qo që i dhe komandanti. Dhe, maro lufta, këthejmë plaka për muslimon, edhe këthejmë, ku ke prangë. Mirë pa shef komandanti e tje shef kalin, kalin vetë. Shef rogin, bajero, shef prangë, sheje ti dishte se e, posë për i beson të tashti syve. Nese, marro punë, shko atje i gjem prangë. Je për kam këtë, thot, po, valla e thot, kam qenë unë. E, thot, valla e thot, po që atë dush, thot, se s'ka për dënu më. Erdi minuti, që thot, vallahi thot, e në unë thotë s'ka më dy këthy më asaj punës keqe. Alkoholit, atë që e kishtë për belan. Pra herë di minuti, po pëse a në lojë kjo, a në qëkonë të në gjami me u falë? Me i falë rogëve të amën, me e kapë, ledhi, munohet, munohet, sa dhe i gjohë me i tjetër, e rëndësishme është që të filloj të tjapi dritë, besimi, të filloj të lidhët në Allahun Subhanahu wa Ta'ala. Vlezën dashën, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në i bashkoj në zemën. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në i pastroj në dhe gjunahët. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në ngrej gradët lartë në gjennet. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të bëjë rizkën tonë halal. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në ruaj në dhe nga smunjën dhe nga sprovat. E lusim Allah subhanahu wa ta'ala që të në ruaj në dhe nga gjdoj keqe. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'im bitmoj muslimonat ku të kujan wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala ala